Gjukata e Shkodrës ka dënuar me 22 vite burg Lek Vuksanin. Autorin e vrasis të Petrit Vuksanit, në gjarja ndodhur më 2 majtë një viti më parë. Shkaki asa në gjarja të rëndu bën konfliktet e vazhdueshme të autorit me viktimen, i cili ishte pronari banisës ku qëndron të me qëra 34 vjeqari Vuksani. E pikërisht këto konflikte, por edhe fakti që viktime e kështë nëzirë nga shtëpia të rion, pasi këj fundit nuk ishte paguar qiran, faturat e ujt dhe ato të energjis elektrike, për shkallzuan konfliktin dhe i në vrasin e Petrit Vuksanit. Këj fundit kishte rëth një muaj që ishte këthyrë nga Anglia, vend ku jeton të prej vitesh. Pas në gjarjes autorit e në të largohi, duke i qëndruar në arati për disa orë, dheri sa uvu në pranga nga policia e shkodrës. Në seancën e kësaj të djele, Prokuroria paracitit të gjitha provat që implikojnë Lek Vuksanin, si dhe rethanat në të cilat a i kreu krimin e rëndë për të cilin gjukata caktoj dënimin me 22 vite burg. Gjatë relatimit të tura, avokatin brojtës i 34 vjeqarit kërkojnë nga gjukata që klienti i titi në nështrojë testit psikologjik, kërkes kjo që u hodhë posht nga togat e zeza.